Përshëndetje Shqipe, kjo është video jonë e parë Crossbar Challenge. Përshëndetje Shqipe, kjo është video jonë e parë Crossbar Challenge. Shpresoj që kam ju pëlqy, kjo është kom për ketë juve Shqipe. Rundi parë është 3 shuta teknikë për së cilin prej njëve, rundi 2 është 2 shuta me forës, do me thonë shuta të forë. Prova e parë, mas ju koritja ja të forë dhe në tyre. A njëhet? Ja, nuk njëhet. Kështë vetë që rrugë është Shqipja vërtet në ndrejtë Shqipnijës. Shqipi ma bëni halal për maherët. Shpesoj që kom ju të dhuta. Ajde! Wiggle, wiggle, like. Piktina mos pretni më kur gjoni, javë zbarni këtyra. Kjo shkom për vlasnit tonë në Afrikë. Hajde. Bol ke mo Shqipe. E treta e vërteta. A mu me presion tash. Shqipe, kjo është goditja ime e fundit 60 sekund që për... Prife! Unë e teknikë zive që shqev një shotash. Për neve shqiptarve kur së kanë teknika, vesh shut me fort. Unë e upa se upa vele ta kupin e arkej. I'm at an all go. Unë e fik se fik, bile me muzik. Ju kejtë të dini që forca e bën fuqi. Qa, pëse kujtë? Qa mi bëhënë? Qudil për jashtë? Kjo pra ishte video jonë për sot, falemderit që na shikuat dhe në fond. Edhe kemi një dhëratë vogël për juve, jemi duke dhëruar Duksa Shqipen me flesë. Për me qenë fitus të Duksa, bëni like video, subscribe channel dhe bëni share video. Falemderit që na shikuat.